Halli i një qytetari do të jetë halli i bashkisë. Ky do të jetë parimi mbi të cilin Halim Kosova premton se do të qeverisë Tiranën nëse më 21 qershor do të zgjidhet në krye të saj. Halli i njëjtë dhe halli i dytë. Po ne duam që halli i jut bëhet halli i bashkisë. Dhe për hallin që i kalojnë kompetencat e bashkisë, Kosova ka përsëritur edhe një herë qëndrimin e tij se nuk do të ngurojë të bëhet njësh edhe me qeverinë. Unë për shembull në qytetin e Tiranës, që të them mirë se për këtë kandidoj, i kam premtuar banorëve të Tiranës që dhe për hallin që mbahen nga qeveria, unë do të jem njësh me ta për të luftuar për të zgjidhur këtë problem. Premtimin kandidati i djathtë për Bashkinë e Tiranës e kishte për qytetarët, ndërsa me zotimin i ka kthyer përgjigje edhe një herë kryeministrit Edi Rama për mungesën e bashkëpunimit nga të zgjedhurit e djathtë. Turin e takimeve paraelektorale Kosova e ndali në disa zona të Tiranës, ku ndërsa bisedoi me qytetarë tregtar të vegjël, nuk mungoi as shprehja e mirënjohjes për punën e tij si mjek. Më mbani më, po më keni shpëtuar nga një operacion. Keni qenë drejtor materniteti atëhere, edhe më quan për operacion, dyshuam për fibromion, juve më thati jo, mos u fut në operacion.